ndaj Mila shkalla dhe përfaqëson një koalicion organizatash që quhet Bashk për kujdesin tërësor të fëmijëve, ose BKSH. Jemi një koalicion në fakt nuk e di sa nga ju nuk e dëgjuar ndonjëherë. Një koalicion organizatash që punojnë në mbrojtjen e fëmijëve nga gjitha format e punës, abuzimit, shqetësimit, neglizhimit. Dhe mundohemi me ato forma tona, me aktivitetet tona, me mekanizmat e punëtorit që të sigurojmë që fëmijët i garantohen zbatimin e drejtave siç është garantuar nga Konventa e Kombeve të Bashkuara për Drejtat e Njerëzit. Një nga temat që ne kemi zgjedhur për folur është tema shfrytëzimi i fëmijëve për punë. Në fakt e kemi zgjedhur sepse është një temë shumë aktuale, është temë shumë problematike. Ne shikojmë çdo ditë fëmijë, kur kalojnë në rrugës shikoni fëmijë që lëpin, shikoni fëmijë që veten kanaçe. Ndonjëherë shumë për ne mendojnë që ata duan të jenë aty, ata kanë dëshirë dhe kështu janë mësuar. Sepse kategoria më implorante shpeshherë është kategoria e fëmijëve që vinë nga komuniteti rom apo egjiptian. Por në fakt ata janë atje sepse shpëtohen. Ata janë atje sepse rindrit, kujdestarë ligjor apo jo ligjor i detyrojnë të qëndrojnë në situata të tjera për orë të tëre, 12, 14, 16 orë, të mrinë në orën 2 të mëngjesit, të mrinë nga naçën më pas në orën 8, shumë e tyre janë në shkollë. Dhe ju jeni ata që mund të ndihmoni në forma të bukura dhe më të thjeshta që ata të dalin nga situata të tilla, qoftë duke referuar, qoftë duke ndihmuar me këshilla në njëri tjetrin, apo dhe duke komunikuar me mësuesët, me social, psikologët në shkolla. Këto fëmijë të cilët marrin domethënë që punojnë, nuk kanë atë lloj mentaliteti që neve kujtojmë. Ato janë thjesht fëmijë normal që punojnë, thjesht kanë vështirësi ekonomike dhe duhet punojnë sepse kanë të detyrueshme të punojnë, sepse çfarë do hajnë fund fare, si të blejnë librat, si do vishën. Pastaj edhe ne jemi fëmijë dhe kemi ato qefet tona, ndonse qefet janë pak sa do duam një kompjuter, duam të shkojmë në kafe, duam të pim, nuk e di tash se çfarë. Po ato nuk kanë asnjë mentalitet. Thjesht ato kanë nevojë për të punuar dhe kaq është e gjithë. Unë mendoj që po nuk u ndërgjegjësohen fillimisht qytetarët që jetojmë në një komunitet, nuk ka se si të kërkojmë ndryshim tek qeveria e lartë. Ne shohim jetën e përditshme se si keq trajtojmë ose mënyrën fyrse se si shohim ata fëmijë që sapo i përmendëm pak më përpara. Pra ne nuk mund të kërkojmë direkt të tjerë, shpeshherë duhet kërkojmë dhe të vetë të shohim sjelljet tona kundrejt këtyre të tjerëve dhe pastaj të kërkojmë tek qeveria e lartë. Normal që pjesa më të madhe, unë jam dakord për pjesën e fondeve, është shumë e rëndësishme, sepse në këtë mënyrë ne bëjmë edhe ata bëjnë edhe hapa më përpara. Unë që gjimnazi e 94-98 tek gjimnazi Sami Frashi, dhe në atë kohë në fakt nuk e mbajmë në shumë nostalgji, por jo për gjërat bukur. Se nuk ishin vitet lehta në Shqipëri, ishin vitet 96-97, ku bëshin kryesisht protestat e piramidave, dhe në fakt shumica e gjimnazit në një farë mënyrë ose një tjetër përfshirë nga kohë shumë të vështira, dhe në pjesë madhe të asaj situate. Shqipëria në atë kohë ishte një vend thuajse militar, ne kishim një furgon policie që rinte ke dera Samil. Dhe sa herë që dikim kush dilte të shkonte protesta edhe nga i larg ushtoratit sa herë që kalonim aty. Kushtet familjare ishte shumë të vështira. Mama ime nuk kishte punë në atë moment, do humbi punën në vitin 92 dhe nuk ka gjetur punë deri në vitin 98. Kështu që mbas gjimnazit shkoja dhe punoja diku. Edhe ishte një mënyrë për të financuar veten time, kisha lek në xhep si gjimnazist, por ishte edhe një mënyrë për të kontribuar pak për maman time edhe për vllajën tim të vogël. Megjithatë ligji që kisha shumë pasion, nuk ishte që të kritikoja se keqi për një gjëra të tjera. Po ishte pyetja unë vet. Për çfarë do mbaj mend? Si një njeri që gjithmonë jepte mend tjerëve, që kritikonte të tjerët, që me shumë gjasë meritonte kritikën. Apo si një njeri që me aq sa kishte mundësi, me ato kohë që kishte, me ata shokë që njifte, me ata njerëz që kanë akses, që mbarojnë punën, që njifte, të mund të bënte diçka. Kur e kisha këtë ide, folja me disa çuna dhe goca të klasës time, edhe me dashurën time në ato, edhe, po sigurisht, nëse të mendoj që për ishin gjimnazit në kohë, të qërë dhe pyetja që i bëni vetes atëherë është ne vetë çfarë mund të bëjmë. Si që shteti nuk i ka mundësi dhe nuk bën çdo gjë mirë që politikan mund të jetë dhe të papërgjeshëm, dhe të paaftë, dhe të pambieshëm, patjetër, por ne vetë çfarë mund të bëjmë. Dhe në atë kohë mbajmë që filluam një klub që quhej Vëllezërit dhe Motrat e Ndënjtë Samiut. Dhe ajo që bëm ishin rreth 40-50 veta nga Sami Frashi, kryesisht viti 3, viti 4, sa atëherë ishte me 4 vjet gjimnazi. Dhe kalonim mbas dite me turne ke shtëpia e fëmisë, ku secili prej nesh kishte adoptuar një vajzë ose një djalë më të vogël dhe bëni detyrat e shtëpisë.
Në ato vite që ne e bëm, për në ato 2 vjetë që ne e bëm të projekt, teksa unë para se të mbaroja gjimnazën e largosha, u duk shumë qartë që puna që bënim ne, ndikoi realisht tek kalueshmëria e klasës të nxënësve që ishin vinin nga shtëpia e fëmijës Zyberallun në Tiranë. Dilin me nota më të mira, shumica kalonin të vjeçaren dhe shkonin në gjimnaz. Shumë prej tyre në fakt kam takuar tani që merr me këtë punë dhe janë bërë histori suksesi. Dhe ajo që thonë Erion, na do vjen ose më nasi që po mbaj mend se si ju të Samiut erdhët dhe bëm detyra 2 vjet bashkë dhe unë jam ai që jam sot, sepse ca çuna dhe ca goca që s'ishin shumë pushtetshëm, s'kishin as lehtë në xhep, po kishin dëshirë shumë të mirë që të jepin një gjë nga zemra e tyre, nga koha e tyre, për dikë që nuk i kishte kushtet, njësoj si tha. Qëllimi ishte që të jemi pak realist, që në vendin ku jetojmë sot njerëz me halle ka pafund. Sigurisht që është detyra primare e shtetit. Unë mundova që ta tregoj këtë ashtu siç tha edhe shoku im para folës. Që ditën e parë, me që përmend Erion, që ditën e parë me që kemi përmendur grupet e aftësisë kufizuar, që ditën e parë me organizatat e fëmijëve. Po nga ana tjetër duhet të shohim veten dhe themi ky është një vend me halle shumë. Dhe gjëja më e thjeshtë që mund bëjmë është të marrim një burr edhe t'ia gjujmë atij që ka logon e shtetit dhe themi puna këtij. Ose bëjmë vetë diçka. Në fund ditës, unë e di që tani ndoshta se mendoni, po në fund ditës edhe ju do jeni një ditë këtu përpara dhe do t'ju kërkoj dikush, kështu si isha unë sot pa përgatitur, të flisni me gjimnazist pas 10 vjetësh dhe t'ju thonë, po ju çfarë bët kushtet gjimnaz? Dhe duhet të filloni mendoni tani për përgjigjen. Domethënë do i thoni që sa herë që vinin ata të shoqarët të organizatave, unë çka kisha dëgjuar gjëra të shija në televizor, u thosha në surat. Okej, bravo po kurahen, por çfarë bëre që ndryshoi një jetë njeriu? Në çfarë bët me jetën tuaj që dikush pas 10 vjetësh, kur ju jeni bërë me fëmijë ose keni kthyer nga studimet ose keni bërë shumë të famshëm ose keni bërë biznesmen ose biznes gruaja më e madhe në Shqipëri, dikush të thotë, "Ej, shumë faleminderit, kur ti ke qenë gjimnaz dhe unë isha te kampi Romëve ose unë isha te kjo shkolla që sapo filluam tani sot, përpara një ore, e fëmijëve që janë mosha juaj që nuk dëgjojnë, e të rinjve që nuk dëgjojnë dhe që i bëjnë gjitha mësimet në gjuhën e shenjave, ose në një nga organizatat dhe stresat e fëmijëve, të keni mundësi të toni mas 10 vjetësh, e di çfarë, unë zgjolla mos merr me llafe. Dhe mos bëj atë që është sporti kombëtar në Shqipëri që të gjithë shajnë gjithë. Unë zgjolla që të isha aty dhe të bëja diçka konkrete. Faleminderit. Në fakt të marrë spunta nga diçka që zoti Veliaj tha, ju kujtohet momenti që foli për më të fortin që deri në morën e shkollës, në pushim dhe i rreth gjithë për të treguar që është i fortë, po poshtë lëkurës ka një dyshime. Unë jam sot përpara jush për të ndarë me ju një studim shumë vjeçar që unë kam bërë në Shqipëri për një fenomen i cili në fakt nuk është as shqiptar dhe as i huaj, por me sa duket është thjesht dhe vetëm njerëzor, që është bullying. Për fakt të keq nuk ka ende një fjalë shqip, ose unë dhe ata që studiojnë këtë fenomen nuk i kemi gjetur një korespondencë, por me një dakordsi të marrë për jush, unë dua shumë që këtë fenomen të ndajmë së bashku. Nuk besoj që është fjalë e re, për ju jeni të gjithë. Besoja në shkollës, ma do mëndja, edhe pohimet tuaja më thonë që kam të drejtë. Kur dëgjoni bullying, çfarë mendoni? Si fizik edhe mendor të një personi ose të një nxënësi studenti ndaj dikujt tjetër, nga dikush tjetër. Esakt, nuk është thjesht dhe vetëm dhunë fizike, përjashtim social, dhunë verbale, dhunë psikologjike, marginalizim, të gjitha këto. Por është një dhunë e cila vazhdon për një kohë të gjatë, është persistente, është shumë kohë fort për të ndryshuar. Dhe keqja e kësaj pune është që personi që dhunon tjetrin është shumë i bindur që kjo është e vetmja mënyrë e të sjellurit. Kjo është e vetmja mënyrë për të krijuar raporte sociale me tjetrin. Dhe ka një të keqe më të madhe që ai që është viktimë e bullizmit fillon të beson që kjo është e vetmja mënyrë sipas të cilës të tjerët mund të trajtojnë, sepse ai është kaq i pavlerë, kaq i padobishëm, kaq i dobët, dhe të ke fundit kaq shumë i ndryshëm në një mënyrë inferiore nga të tjerët. It's very easy to forget the past. And it is very easy to ignore the present. We go on in our lives because we have our own interest.
we fall in love, we need work, we deal with our health, we deal with our parents, and we forget some important elements of life. The purpose of this film festival is to bring that message to you, so for a few moments you can sit back and say, human rights is important to me, it is important to my neighbors, it is important to the world, it is important to my community. Vazhdojmë maratonën e ditës së 5. Sigurisht kanë qenë ditë intensive, ne mbaruam një forum sot me një debat mjaft interesant lidhur me dhunën tashmë tek fëmijët, ku ishte prezente edhe ministri zoti Veliaj. Dhe sonte nisim me filmin çek. And now I have this great pleasure to invite the ambassador of Czech Republic here to take the floor, and maybe also we'll have chance to put questions if anybody would like to know more about this cooperation that we have. Thank you very much. It's a pleasure. Thank you very much. It's really my big honor to be here with you, to be here on this stage, on this already famous academy. The movie which has been chosen calls the story of a very special lady. It's Mrs. Vera Čáslavská. It's the ever most famous Czechoslovak sportswoman. And as I was reading, it's the fourth ever most successful sportswoman in the whole world. Mrs. Čáslavská won 7 golden medals in the Olympic Games and some silver medals too. So it was not only a very successful sportswoman, very strong lady, but it was a real example of the democratic and human values. So I'm really grateful to Mr. Čašku that he brought this movie here to not only make famous the life of this lady in Albania, but I would like to thank you, in fact, what you do for this festival every year, because it's extremely important to really always remind everybody what human values mean. And I think today it's exactly the right moment when I can honor somebody who deserves with this medal. Thank you. I was inspired when I chose this movie. It was because we are living in a very difficult time. How, time to time, the people with integrity, they are used by politicians in totalitarian, post-totalitarian regime. And what she has done, it's a challenge, saying no, refusing things. And so for that reason, I choose to come to my country, this movie, because we need integrity of the individual citizens here. It's a good example and inspiration for my country too. Thank you very much for this symbolical and coming from really a person that challenged the different regimes wherever they are. Thank you very much. No, teraz to tak. It's wonderful to be part of this festival again, and thanks to my movie that it's possible every year again to have not only this festival but also some of the other festivals showing the movies which are really interesting. And one of these movies is the one you will see tonight. It's a specific topic, I would say, on human rights, more or less reflecting on the growing problem of elderly people in the Western world, and with
growing old comes problems of your health, sometimes of mental health and Alzheimer. And then it's wonderful to see in this movie how over generations it's possible for a young girl to connect with her grandmother, and what is for her a very, very difficult situation to see her grandmother going backwards with her health. This short movie is of Annelies. It has been awarded several prizes in international film festivals, and I hope and I'm sure it will also be a success in Tirana. So I hope you will enjoy this movie, and thank you all for joining us this evening. I feel that because Israel is so young country, and I feel that once you don't know how to preserve your history or your culture, because you progress with technology and with all that lives bring us, you don't really progress. The culture doesn't develop if it can't look and understand and learn from its past. So I think for me, this shop, the photography shop, is just a symbol for young and old and generation come together and trying together to progress and develop. The need and the wish to develop and to change and to build new buildings and to create new things is very important. You have to go ahead to the future, but you can't do it when you're stepping on the past. And this is maybe one of the biggest dilemmas in the city of Tel Aviv right now, and I'm sure it's in a lot of cities, that the whole new building and new way of seeing things and living is a lot of times stepping on what is keeping the culture and keeping the art, and I think maybe in that point I was really connected with the film and the struggle of this place, because in the end we are people who want to spread art and culture, and I believe that this is how we can develop. We are continuing now. We have this festival is existing because we have consolidated this cooperation with our partners, and one of our partners is also Swiss. Every year we brought movies from Swiss, and in that occasion, even the movie that you're seeing tonight, what for me it's a very strong one, and there's a lot of prizes all around the world, and I have the pleasure to invite the ambassador of Swiss here, Alexander Whitwer. It's correct, the name, because time to time I do mistakes on the pronunciation. Thank you very much, and you are very welcome, and thank you for supporting this festival. Thank you very much, director of my movie, Mien Brema. I thought that I will talk in French because the movie is from the French part. It's done together with France, it's Swiss-France co-production. Et je continuerai en français. Mon assistante Albana va traduire. Séverine Cornamusaz, who did the film, is well known. Elle est donc bien connue en Europe. Je ne peux pas vous dire enjoy the movie. Ce sera un film assez dur. Dans le contexte des droits de l'homme, la violence conjugale est un élément important, même dans les Alpes. Alors je vous prie de voir le film, et puis je pense que ça va vous faire penser, et puis j'espère que même s'il y a des belles images, qui ne sont pas toujours des images touristiques, que cet élément des droits de l'homme, de la famille, de l'homme et de la femme, et parfois des animaux, reste dans nos mémoires.
Alors, au lieu de vous dire bonne vision and enjoy the film, je veux vous dire merci beaucoup d'être venu pour regarder ce qu'on va vous présenter.